Ato, e la Shqiprin pa viza, e la Shqiprin me 1300 shkolla dhe me 10.000 km rrugë. Dhe, ky është një bilanc që nuk mund mohohet. Pyetja që mund pasrem, këtë që thash unë, është pse humbët. Ne humbëm për shkak të emisionit fiks fare. Sepse ne nuk e pam, kurse ti e pe dhe e hëngre në një prill. Nuk ju përmëndi. Nuk e përmëndi fare. Pa e përmëndi Red Bulli, nuk përmëndi person, që a lidhe ka. Shkutim këto momente për pak.